Drejtori i përgjithshëm i naftësiellësit Colonial, Joseph Blunt, kujton momentin kur vendosi të paguaj 5 milion dollar hakerave që bllokuan sistemin kompjuterik të kompanisë. Ishte vendimi më i vështirë që kam marrë në 39 vite që jam në sektorin e energjisë. Unë e di se sa i rëndësishëm është tubacioni ynë për vendin, prandaj vendosa interesin e vendit në radhë të parë. Firma Colonial është një prej viktimave të fundit në SBA të atyre që ekspertët i quajnë goditje me ransomware, ku sistemi kompjuterik që mundëson funksionimin e kompanisë bllokohet derisa të paguhet shpërblimi. Gjatë viteve të fundit, hakerat kanë shënjestruar infrastrukturën kritike si spitalet, agjencitë e transportit dhe furnizuesit e ushqimeve. Operacionet shtrihen përtej kufive të një vendi, ndërsa pagesat kryhen me kriptovaluta, duke vështirësuar kapjen e kriminalëve. Hakerat përdorin mënyra të ndryshme për të gjetur dobësitë e sistemit kompjuterik. Një prej formave më të përhapura është dërgimi i mailave që mashtrojnë punonjësit, që nëse i hapin, infektojnë rrjetin. Ose si në rastin e kompanisë Colonial, ku ata depërtuan një rrjet të vjetër privat virtual. Pas sigurimit të qasjes, hakerat blokojnë sistemin, kodojnë hyrjen dhe lënë udhëzime për pagesën që duhet bërë për të zhbllokuar sistemin. Hakerat kopjojnë dokumente të rëndësishme dhe kërcënojnë me publikimin e tyre, ndërsa negociojnë kryerjen e pagesave. Pasi bëhet pagesa, ata mundësojnë zhbllokimin e sistemit. Kohëve të fundit, hakerat u ofrojnë programe ransomware organizatave kriminale, thonë ekspertët. The bad guys have got better. Njerëzit e këqij janë përmirësuar, ndërsa ne kemi humbur plotësisht natyrën e vërtet të problemit, që për momentin është një model bashkëpunimi. Ata me sukses po gjejnë dhe punësojnë individ që shfrytëzojnë dobësitë e kompanive që sinqerisht nuk janë të sofistikuara. Zyrtarët thonë se FBI arriti të rikuperoj 2.3 milion dollar nga shpërblimi që kompania Colonial u kishte paguar hakerëve, para se paratët depozitoheshin, si shtuhet, në një bankë kibernetike me bazë në Rusi. Javën tjetër, presidenti Joe Biden pritet të ngrejë çështjen e kthimit të Rusisë në një stres të krimit kibernetik, gjatë takimit që do të ketë me presidentin rus Vladimir Putin në Gjenevë. Përfshirja e zotit Biden dhe udhëheqësve evropian është një sinjal se këto sulme po trajtohen seriozisht, thonë ekspertët. Ata do të ndërmarrin gjithnjë më shumë hapa për ta ndjekur këtë, jo si një sfidë të krimit kibernetik, por si kërcënim kombëtar. Kjo krijon më shumë burime për të përballuar problemin. Administrata Biden lëshoi një paralajmërim për të gjitha kompanitë se është koha për të përmirësuar sigurinë e tyre kibernetike dhe për të mbrojtur kundër sulmeve me programin ransomware.